Udhëtimi drejt kishës është ndodhur në Laç, është kthyer në sfidë për besimtarët gjatë të martave të peligrinazhit. Procesi i rindërtimit nga tërmeti ka sjell kaos në lëvizjen e automjeteve në qytetin e Laçit, duke u shoqëruar me trafik të rënduar e shpeshherë dhe bllokim total të qarkullimit. Kjo situatë vjen çdo të martë për shkak të numrit të lartë të qytetarëve që i drejtohen kishës, ndërsa shumë rrugë janë të bllokuara nga procesi i rindërtimit. Për të krijuar lehtësi në lëvizje, janë angazhuar një numër i lartë efektivësh të policisë rrugore dhe asaj të rendit, por pa arritur të japin zgjidhje problemit të trafikut. Kjo problematik pritet të jetë prezente deri më 13 qershor, kur përfundon peligrinazhi në kishën e Shnandoll, ndërsa përfundimi i procesit të rindërtimit nga tërmeti duket ende shumë larg.